Nxënësit e tovar para se të hynë dhe të dalin nga shkollat, kalojnë pranë objekteve ku organizohen lojrat e fatit, të cilat gjenden në vetë hyrjet ose në vetëm disa metra larg nga institucionet e arsimit. Nxënësit e shkollave të mesme, ndërsa jo rrallë dhe të shkollave fillore, e fillojnë ose e përfundojnë ditën e shkollës duke bler ndonjë bilet ose ndonjë lojë të fatit. Ky fenomen është prezent me vite. Organet kompetente janë indiferent, ndërsa rezultati gjithasajt janë 140 bastore dhe 30 kazinot në qytetin në Nënshar, ose si që quajnë tani, qyteti Bigjozit. Luftën kundër Bigjozit dhe mbrojtjen e të rinjve nga kyves në vend të institucioneve e filluan nga lëvizja anti-Bigjoz, të cilët me protesta dhe presione deri te qeveria, parandaluan që të mos hapet kjo kazino, e vendosur vetëm 50 metra larg nga shkolla e mesme dhe universiteti. Por lufta nuk përfundon këtu. Në pritje të miratimit të propozim ligjit të ri për lojrat e fatit, i cili parashet 500 metra largësi të kazinove dhe pastoreve nga objektet publike, thonë që nuk do të heqin dorë nga dy kërkesa. Mirë po, nuk pajtohemi në dy çështje shumë të rëndësishme. Një, propozimi i tyre është 500 metra larg institucioneve, ndërsa kërkesa jo shumë fisnike dhe shumë e sinqert është 3 km larg vendbanimeve, edhe detrimisht dhe takime që kemi pas me liderët do të duhet që me amendament shtes të inkorporohen objektet, faktikisht objektet fetare dhe qendrat e qytetit. I pyetëm qytetarët se çfarë mendojnë për shfaqjen masive të kazinove dhe bastoreve. Thanë që duhet të rregullohen për ligje më të rrepta, por një pjesë e madhe e tyre u përgjigjen që objektet në të cilat organizojnë lojrat e fatit nuk duhet as pak të ekzistojnë. Sa i përket kazinove, kazinot janë gjëja më e keqe e rinis të orë. Kazino, ku ka kazino, nuk ka asni të mirë. Pa unë bëjt kazinot, të tjetë shumë keqë për ne, to dojtë shtetit dojtë vedorë, dhe kemi liqë për ndalimin e kazinove. Edhe kjo është kjo. Unë mendoj që kazinot duhet mbillen, repsisht me liqë, si pas liqë, duhet kuvendi maqeronisë duhet sjeli, të ndalohen me liqë. Jo, ndalohen, duhet të largohen 3 km. Unë mendoj është më mirë, është edhe për gjithë popullatën, për këtë maqeroni, është më mirë. Edhe të popullatë e jugut e ka gjivgjili, edhe këtë hiqen ato. Ajo është mdobi të gjithë qytetarëve të Maqedonisë, është më e dobishme ajo. Mendoj se duhet rregullohet me ligj. Në shtet lirë demokratik duhet të ketë vend për të gjithë. Natyrisht, unë nuk jam i tharr i atyre që të jenë për lagje ku frekuenton shumë njerëz, por duhet të rregullohet në lokacione të caktuara. Përndryshe, lufta kundër kumarit i bashkoi të tovarët e të gjitha komuniteteve fetare dhe etnike. Në protestën e fundit kundër kumarit morën pjesë qytetarë nga komunitete të ndryshme etnike, si dhe nga dy komunitetet fetare më të mëdha, komuniteti musliman dhe kisha ortodokse e Maqedonisë. Së bashku kërkuan që autoritetet qytetare dhe qendrore ta parandalojnë vesin e Bigjozit, i cili po e shkatron rinin. Ne do të rinë këtu për t'i mbrojtur rinin të mos na ikin, apo ata do t'i futim në borxhe, do t'i sëmurim si që kisht edhe të na ikin nga kjo vendingje. Me këmbëngulshmëri do të kërkojmë. Me këmbëngulshmëri do të kërkojmë që rinia jonë tjetë e qirë, tjetë e rahatshme, të mund të mësoj, të mund të besoj, të mund të përgatit vetë vetën dhe të mund të ushqej vetë vetën në këtë vend. Nga komuna e Tetovës thonë se i mbështesin protestat dhe kërkesat e lëvizjes anti-Bigjoz. Kryetari i Tetovës Teuta Arifi shprehet se Këshilli i Komunës ka dhënë mendim dhe propozimin që kazinot dhe pastoret të largohen nga objektet publike dhe qendrat e qyteteve. Propozimi tashmë është dorëzuar në qeveri, e cila është përgjegjëse për objektet në të cilat organizojnë lojrat e fatit, tha Arifi. Edhe psikologët kërkojnë që kazinot dhe pastoret të jenë sa më larg të rinjve. Ata jetojnë në një shoqëri krize dhe shpëtimin për problemet e tyre e shohin në kumar, tha psikologu Luizi Murtezani. Momenti i parë është frustrimi. Çka do të thotë frustrimi? Në qoftë se të rritë janë të frustruar, do me thanë, nuk shikojnë perspektivë, kanë probleme tjera, jetësore dhe kështu më radhë. Në këto momente, ato shumë letë mund të bënë viktim të lojrave të fatit. Momenti i parë frustrimi.
Momenti i dytë është gjendja jashtëzakonisht e vështirë ekonomike dhe kjo mund t'i mundsoj. Shkaktar kryesor është që të rrit të jenë konfuzion, në konfuzion të jashtëzakonshëm dhe lojrat e fatit hë për hë mund t'u japin perspektivë, sepse ajo është magji, sepse ndosha mund fitojnë diçka hë për hë, por ajo është vetëm përkohshme. Dhe momenti i tretë, përveç që të themi gjendjes ekonomike, është edhe problemi i identitetit të tyre. Nga Lëvizja Antibigjos shpresojnë që do të kenë sukses në luftën e tyre dhe do të miratohet një ligj me të cilin kazinot dhe bastoret do të largohen 3 km nga vendet e banueshme. Bindje e tyre për këtë zgjidhje vjen pas takimeve që kanë realizuar me pjesën më të madhe të partive politike. Por prapë i friksohen mos respektimit të ligjit, siç është me rastin e ligjit ekzistues të lojrave të fatit, i cili parashes që këto lloje të objekteve të funksionojnë si të pavarura ose në përbërje të hoteleve. Në praktik, bastorët dhe kazinot në Tetov gjenden në objekte banimi, shpesh të vendosura pranë vetë shkollave.